Grupi parlamentar i Partisë Demokratike mblodhi firmat e nevojshme për të dërguar kërkesën për zgjedhjen e avokatit të popullit në gjykatën kushtetuese. Deputeti Gazmend Bardhi mori autorizimin e grupit për të paraqitur kërkesën përmes gjykatës. Ju e pat që ne nuk kemi më nga sot një avokat populli, kemi një karagjoz që vjen në seancë plenare edhe puth me duar e me këmbë deputetët duke provokuar opozitën e vendit dhe përfaqësuesit e gjysmës së shqiptarëve. Në të njëjtën kohë, demokratët mblodhën firma për të kërkuar një seancë të jashtëzakonshme për heqjen e imunitetit të Belinda Ballukut, vetëm 24 orë para mbledhjes së Këshillit për rregullorin, mandatet dhe imunitetin. Dhe Niko Peleshi bën të kundërtën. Belinda Balluku ka marrë kopje të provave, sepse do të vijojë të intimidojë dëshmitarët, si dosja e prokurisë e ka provuar, ndërkohë që deputetët do shqyrtojnë rastin në Këshillin e mandateve, nuk lejohen të njihen me dokumentat. E di pse i kanë shpallur sekret, i ka shpallur Niko Peleshi dhe Edi Rama, sepse aty del qartë që edhe për tenderat përtej tunelit Llogaras, se besoj tuneli Llogaras është qartësuar nga gjithë që porositësi, urdhëruesi i asaj afere korruptive është personalisht Edi Rama. Burimet nga grupi parlamentar bëjnë me dije se demokratët kanë planifikuar që të hënën të zbresjen në sheshe duke paralajmëruar se të gjitha opsionet mbeten të hapura, që nga greva e deri tek protesta të tjera më radikale.